Për hir të vërtetës, duhet të pranojmë faktin se nevojat dhe kërkesat e shqiptarëve janë shumë më të mëdha se sa ajo që është e mundur për të bërë për realitetin. Për vetë faktin se ne që vim nga vendet e ndryshme, e dim se në lokalitetet tona nuk është investu as pak. Duhet ta kesh ti qartë një çështje. Besoj që opinioni e di se gjatë Bashkimit Demokratik për Integrim për këto 10 vite, duke i përjashtu 2 vite, 2006 dhe 2008, ka qeveris me popullatën shqiptare. Edhe njerë për e përsëris, nevojat dhe kërkesat e shqiptarëve janë më të mëdha se sa mundët që Bashkimi Demokratik për Integrim ka mundësi të realizoj gjithë ata projektet të cilët kanë nevojë kjo popullat, si rezultati asaj se për këtë popullat dekadën e fundit është filluar të punohet. Paraprakisht jemi dëshmitari asaj se projekti i parë i kanalizimit në komunën e Likovës, po filloi nga komuna e Likovës, ka filluar dhe është përfunduar në vitin 2009-2010 dhe aty ka bërë Bashkimi Demokratik për Integrim kanalizimin në vendlinjën tonë fshatin Opaj. Se di re që kushta ka dhënë këtë detyrë ka gjëzoshme, me qitë vetës si kletë e mund, me mashtru opinioni, me mashtru 1 milion shqiptar, me rrejt 1 milion shqiptar, po me rrejt edhe fëmijët e tu, me rrejt vllahën, me rrejt babën tanë, me rrejt bashkëfshatar. Regjo, ti ujë s'ke me pinë fshat, s'lo fshat. S'ke ujë për të pasru e për të la. Hala me lek lashe, din lek ti e di lekën, po që di këta qertë, kolegë. Është një bim bujqësore që është përdor para 7 dekada e një shek. Bajnë ujë me traktora për pastrim dhe për pije fshat. I kena 2 liqej, regjo, që 7 dekada, 2 liqej. Ne, pe parafrazoj ministrin, notojmë para, me gjo, notojmë, nërsa s'kena ujë të pishëm, me 2 liqej artificial, me gjithat pasuri burimeve natyrore, të ujët, s'kena ujë për të pishë, shekull 21. Jam i sigurt se këto rrethana që jetojnë shqiptarët Maqedoni nuk mund t'i gjojnë rozullin toksor. E lemo në Europë. Çfarë kanalizimi? Për cilin kanalizim? Fshatin Opaj, vetëm fshati Opaj, pjesërisht fshati Slopçan, edhe ata jashtë çdo standardi. Ku janë ata projekte? Çfarë projekte flet? Për ujin. 10 vite flet, ujë do ta ndërtojmë sistemin e prurjes ujit në përfshatra dhe vendbanime. Edhe ato pak mjete që janë da, nuk janë prej mjeteve buxhetore, bazike të buxhetit, po janë kredina. Kredi cilët natyrisht shumë e thjesht, njerësa mundi dhe gjaku i shqiptarëve i paguar. Prej remitencës, prej taksa paguzve, gjithandej. To janë dëshmi marrëreq. Pse i del përpara kësaj situate të keqe ta relativizosh? Kush ta ka dhënë këtë detyrë? Po ti ke qenë funksionar i Partisë Demokratike Shqiptare. Unë kur s'kam tentuar të jem deputet as kryetar komune që të sfidona me votën e popullit. Ti e din se kam mund edhe më herët të jem kryetar komune, deputet, i kam refuzuar gjithë. Gjithë e kam refuzuar. Kur let u bash edhe kryetar komune, që ëndër e ke pas edhe ty edhe shumë çdo shqiptar që nuk e s'ta kontestoj, është e drejtë e çdo individi për të pas ambicie, aspirat. Po mbi gjitha përgjegjësia jon bie dhe vjen nga vota e shenjtë të çdo shqiptari. Nga syt e çdo shqiptarit që sot vuajnë dhe janë të varfër. Nga pamundësia e qindra mijëve rinjtar shqiptar që nuk mund ta realizojnë ëndrrën e tyre vendinjën e vet. I rrisin, i edukojnë, i përgatisin dhe në fund ja hapin derën rrugëve të Evropës. Me bekimin e Bashkimit Demokratik për Integrim. Tu janë 2 çështje që duhet thuhen shumë thjesht, shumë pastër, shumë njerëzisht. Ju, si të bisedojmë kandin individual, i kishe ti gjitha partitë politike, s'ke lanë partitë politike. I kishe ju
fëmirat e PDSH-s, ke kalu pak BDI, ke dal për BDI-s, ke dal partit vogël, ke ardhë PDSH ato 6-17 muaj, ke dal prap BDI. Duhet mirëna me kursin tanë, me personalitetin tanë. Në tangon çështja e familjes tane, edhe ata e dysi shumbin e fëmijëve tu, familjes, fshatit ton, përbashkë, shqiptarëve, gjithsesi, sepse jam i përzgjedhur me votat e atyre qytetarëve.